nuk e gjetur ende thon mund edhe shposht ato gjurm, gjurmët të veçanta, gjurmët që janë të pa ngatrueshme me asnjë lloj gjurme tjetër, gjurmët e nusës. Oh, po, ka një lloj dhe këtë pyetjen po ta bëj me porosi. Më kanë porositur për ta bërë nga familja. Kur do martohet Marin me pra, nuk është njëta pyetje. Është njëta pyetje që përsëritet. Po se marrë një martesë është një. Unë kam qenë njeriu që e kam shmangur gjithmonë jetën private, prandaj quhet jetë private. E kam dëshirë ta thoja, e kam dëshirë kur e mbaj për vete. Jo të fshet, jo të fshet. Kur e mbaj, sepse unë jetën nuk e bëj të fshet, unë dal gjatë gjithkohës. Përpiqem ta evitoj, sepse e quaj gjën time, Marin, unë nuk doja ta thoja. Ama më detyron ta them. Mamaja të uankua, po shumë uankua, më kanë gëllë qunin dërë. Ja, s'është, nuk ndodhë. Nuk ndodhë, ja pas keni vëllë një foto atje. Ja, po ka një dëshirë që të madhe një gëzim, si dhe mos kur shkon të 20-at a fërsisht. Shiste, unë e të 30-at. Shpo, të 30-at e 2-ta. Dua dhe disa vite të vetet të 20-at, që që amë regu. Po të nga të mëjnë 2 të pa martuar. Po ne jemi më të vejgjil në mosh, gjithse si. Pa radhë mos qoftë, Marin. Kështu që kam përshtyrë. Unë tek ti të ishte 6-ta jam aktualisht. Aty të më rrish mos lëviz fare. Nuk të vlon një lloj dëshire për brendshme. Në njëra pjesa, ja, po më nxjerr një shtare pjesa që thash kam 18 në Top Channel dhe dal që keq me rezultatet. Mirë, ke filluar i vogël shumë. Do të thotë keq vetëm të gabim. Shumë i vogël. 7 vjeç kam filluar. Nuk ke dëshirë fare. Për çfarë? Ti vësh kuror këtë kësaj lidhje, të vësh një kuror. Patjetër që të vësh një naz. Unë thjesht e kam shmangur sepse në Shqipëri jeta private shpesh trajtohet keq përdoret etj. Kjo ka qenë një nga arsyet që unë e kam mbajtur si gjë timen, si një gjë të bukur timen, si gjë të shenjtë timen. Nuk më pëlqen ta bëj pjesë të retorikave, të debateve, të komenteve etj. Po, shumë dakord me ty. Jam treguar egoizëm të pikë.